Miqtë e mi, mirëmëngjes, ju përshëndes sërish, ja ku po nisim emisionin Rreze Dielli dhe për ditën e sotme. Përpara se unë t'ju bëj me dia të çka do të ndiqni në emisionin e ditës së sotme, fillimisht le të shohim bashk aktivitetet e agjendës zyrtare për këtë ditë. Do të fillojmë me orën 9:30, ku zhvillohet një aktivitet nga Microsoft dhe nga ISPED. Ndërkohë që po të referohemi komisioneve parlamentare, në orën 10 zhvillon punimet Komisioni për çështjet ligjore, administratën publike dhe të drejtat e njeriut. Sërish në orën 10 Komisioni për ekonominë dhe financat. Përsëri në orën 10 Komisioni për edukimin dhe mjetet e informimit publik. Do të vijojmë me Komisionin për veprimtarinë prodhuese, tregtinë dhe mjedisin, gjithashtu Komisioni për politikën e jashtme. Le të themi që janë paralelisht këto komisione të gjitha në orën 10, ndërsa në orën 11 zhvillon punimet komisione për punët, çështet sociale dhe shëndetësinë. Ndërkohë që në orën 12 pritet që të mblidhet Këshilli i mandateve për çështjen Froku. Pra, miqtë e mi, në mënyrë të përmbledhur, këto kanë qenë aktivitetet e ditës së sotme, ato më kryesore, ndërkohë që po të referohemi hapësirave tona, ne si çdo mëngjes do ta nisim me parashikimin e fatit, do të vijojmë me parashikimin e motit, më pas me almanakun dhe me faqet kulturore të shtypit të shkruar. Më pas do të hyjmë në temën e ditës, ku sot sigurisht do të përqendrohemi tek mbledhja e Këshillit mandateve për çështjen në Froku. Do të kemi dy të ftuar këtu në studion ton, dy juristë të njohur, Idajet Beqirin dhe Ilir Malindin, për t'i dhënë më tepër përmas dhe hapësirë kësaj teme dhe këtij argumenti që le të themi prej kohësh po merr vëmendjen e shqiptarëve dhe të medias. Ndërkohë më pas do të vijojmë me hapësira të tjera, me momente nga Good Morning Fitness për të stërvitur dhe për të qenë më dinamik në këtë mëngjes. Sigurisht do të vijojmë me gatimet, rreth orës 9:05 do të zhvendosemi në kuzhinën tonë, ku dhe sot me zonjën Tefta ne do të gatuajmë së bashku me anvisat dhe shpresoj që të kemi momente të këndshme, interesante dhe për t'ju përcjellë shije nëpërmjet kuzhinës tonë dhe fantazisë. Më pas do të vijojmë me të tjera momente, si përherë do të mbyllim me hapësirën e mjekut, ku sot do të kemi këshilla nga dermatologjia. Atëre, pa humbur fare kohë, do të fillojmë njëherë me horoskopin dhe më pas do të vijojmë me hapësirat e tjera bashkë. Horoskopi ditës së sotme. Dashi, vjen romanca në pa duke sjell kënaqësi një marrëdhënieje ekzistuese ose një marrëdhënie që ka mundësi të rnisë. Kujdes mos merrni një vendim në lidhje me marrëdhënien tuaj ose me karrierën në ndikimin e eklipsit honor. Demi, fuqia juaj për të tërhequr do jetë shumë e fortë gjatë ditëve të para të javës, pasi Plutoni bashkëpunon me drejtuesin tuaj afër ditën për të sjellë më shumë dashuri në jetën tuaj. Marsi hyn në shenjën e Demit duke ju falur kurajon për të luftuar për atë që doni. Binjakët, përgatituni për një periudhë emocionuese ku do shpenzoni më shumë kohë me njeriun tuaj të zemrës ose duke shijuar një film romantik. Ndërkohë që planeti juaj drejtues Merkuri hyn në shenjën e zjarrit të dashit, mund të përballeni me botën, veçanërisht nëse jeni duke i folur një grupi rreth diçkaje që ju shqetëson. Gaforia, java nis me një ditë shumë romantike dhe natë po ashtu, pasi afërdita bashkon forcat me Plutonin. Ju dhe partneri juaj do shikoni një kombinim shumë të mirë miqësie dhe tërheqjeje. Nëse jeni beqar, mund të gjeni një partner më potencial në një klub ose nëpërmjet shokëve. Luani, me Marsin që hyn në sektorin tuaj të karrierës, do keni shumë energji për të marrë përsipër projekte sfiduese. Udhëtimi do pushtojë mendimet tuaja gjatë fundit të javës. Një udhëtim i planifikuar me njeriun tuaj të zemrës mund t'ju çojë drejt një përkushtimi më të madh, ose mund të vendosni që të bëni këtë aventurë vetëm. Virgjëresha, parat do shfaqen në mesin e javës, ndoshta në formën e një mbështetje për pagesën e taksave ose si aprovim për të marrë hua, gjë që mund t'ju shtyjë të mendoni për blerjen e një shtëpie ose të bëni përmirësime në shtëpi. Peshorja, gjatë këtyre ditëve do jetë periudhë e duhur për të zhvilluar një diskutim serioz me partnerin tuaj, ndërkohë që alianca mes Merkurit dhe Saturnit ju ndihmon që të trajtoni çështjet e vështira me më shumë lehtësi. Kjo javë që vjen përfundon me një eklips sonor në shenjën tuaj dhe do ketë një ndikim shumë të madh tek ju.
Akrepi, nëse flisni nga zemra, do transformoni një marrëdhënie më pozitivisht në fillim të javës që vjen. Kërkoni një promovim për rritje rroge ose për më shumë mundësi karriere ose rritni atë që ofroni profesionalisht. Gjatë ditëve që vijnë, puna juaj e ardhshme do jetë më krijuese. Shigjetari, mendimet tuaja do kthehen nga udhëtimi, ndoshta do planifikoni një udhëtim romantik me njeriun e zemrës ose do shkoni në një aktivitet që keni dashur ta ndiqni. Eklipsi Jonor i datës 4 prill do iluminojë të gjitha pasionet tuaja dhe mund t'ju jap një zgjidhje unike se si të përballoni dhe të ndiqni pasionin tuaj. Bricëapi, ndërkohë që jeta juaj sentimentale ngrohet me Marsin që hyn në shenjën e Demit, mund të filloni të mendoni për zgjerimin e shtëpisë tuaj ose për ta bërë ambientin më mikpritës. Ky do të jetë momenti i mirë për të aplikuar për një hua ose për të kërkuar për shtëpi nëse jeni të interesuar. Ujori, një fantazi romantike mund të bëhet realitet gjatë këtyre ditëve. Gjithashtu mund të keni një vizion të qartë se si të transformoni shtëpinë tuaj në një mënyrë që i përshtatet shijes tuaj. Ky është një moment i mirë për të marrë me kontrata dhe për të vendosur një partneritet. Peshqit, java fillon me një periudhë shumë të mirë për miqësinë. Ndoshta duke u shndërruar në romancë, ky do të jetë një moment shumë i mirë për të kërkuar për një rritje, negocioni për një kontratë më të mirë ose kërkoni për të rritur përqindjet tuaja, pasi vlera juaj do jetë e dukshme për ata që kanë pushtetin. Ja, pra mishë të mirë i kthehemi sërish së bashku për të kaluar në një tjetër moment, do të ndjekim bashk almanakun e ditës për të parë se çfarë momentesh lidhen me datën e sotme. E ndjekim bashk. Mars 2015, dielli ka lindur në orën 6:27 minuta dhe do të perëndojë në orën 19:04 minuta. Kohë zgjatja ditore do të jetë 12:37 minuta e 47 sekonda. René Descartes ishte filozof francez, matematician dhe shkrimtar i cili pas rinisë së tij shkoi të jetojë në Holland. Konsiderohet themelues i filozofisë moderne, sidomos i filozofisë perëndimore. Shkrimet e tij edhe sot studion me vëmendje, sidomos libri i tij Meditacione filozofike. Vazhdon që të jetë tekst standard për shumë universitete. Descartes dha kontribute të çmueshme në matematikë, në sistemin koordinativ të Descartes, i cili lejon që figura gjeometrike të shprehen mendimin e ekuacioneve algjebrike. Prandaj dhe quhet babai i gjeometrisë analitike. Thënje ti e famshme cogito ergo sum është një ndër thënjet e tij më të njohura dhe përmban thelbin e filozofisë racionaliste. Më 31 mars të vitit 1855 ndëron jetë shkrimtare britanike Charlotte Bronte. Ajo ka qenë shkrimtare, poete dhe njihet si një ndër emrat më të njohur të shkrimtarëve në letërsinë britanike. Disa nga veprat e saj më të njohura janë Jane Eyre, i publikuar në vitin 1847, i cili dha dhe famën autores, Shirley, i publikuar në vitin 1849, Villette, i publikuar në vitin 1853, The Professor, Emma e të tjerë. Më 31 mars të vitit 1964 lind aktoria italiane Isabella Ferrari. E lindur në Piacenza, ajo është një ndër figurat televizive italiane më të pëlqyera. Kontakti i parë me publikun për të ka qenë në filmin Sapore di Mare. Gjithashtu një tjetër prodhim kinematografik i cili e bëri të njohur është Romanzo di una giovane povera. Prodhimet e tjera kinematografike të saj janë La grande bellezza, E stato la mafia e të tjerë. Fjale e urtë, daullja bie për ata që kanë vesh. Kuriozitet,
Një art i pazakont është kjo skulptur prej druri, e cila paraqet dy figura njerëzore si simbol të festimit të marrëdhënies në çift. Ajo është krijuar nga Pierre Group në projektin Njeriu që digjet 2014. Ky është projekti më i madh për këtë grup, i cili fitoi vëmendje për punët e tij të mëparshme në Dru. Stafi filloi ta ndërtonte skulpturën e përqafimit në tetor të vitit 2013 në hapësirën artistike të komunitetit krijues në Renault dhe në studion e tij në Vancouver. Ndërtimi i skulpturës kushtoi rreth $160,000. Gjatë festimit të këtij viti, skulptura masive prej druri u doq për të prodhuar momente fantastike të pandodhura më parë. Miqtë mi, ku jemi së bashku përsëri për të vijuar me një tjetër moment me faqet kulturore të gazetave të ditës së sotme. Fillojmë pa humbur kohë me të përditshmen e parë shqiptarja.com. Në faqen 19 lexojmë fotoja e rrallë nën Terezës kur ishte 18 vjeç. Një portal internet ka hapur konkursin se kush gjen fotot do të shpërblet me $100. Pasionet e rinisë Gonxhe Bojaxhi ishin tri, të bëhej mësuese, të shkruante dhe të recitonte poezi. Emrin Tereza e mori pikërisht kur ishte 18 vjeç dhe u dorëzua murgesh. Vijojmë pak më poshtë në një shkrim tjetër, ndahet nga jeta Shpresa Zeraliu, stilistja e parë festivaleve në moshën 70 vjeçare. Në mënyrë absolute, kjo kostumografe ka veshur të gjithë këngëtarët që kanë kaluar në skenën e festivalit në Radio Televizionin Shqiptar që nga edicioni i parë i tij. Vjojmë disa shkrime të shkurtra nga Muzeu Histori Kombëtar, Pranver Art 6 2015. 85 artist ekspozojnë vepra në pikturë dhe skulpturë. Biblioteka Kombëtare, ekspozita Fanoli e Faik Konica së bashku në një album. Dhe kulla e sahatit të Kalasë Gjirokastrës, por restaurohet pas 10 vjetësh. Kemi përfunduar me gazetën Shqiptarja.com, do të kalojmë tani në faqen kulturore të gazetës Shekulli. Vjen një intervistë Elhaj Dadanit, Eurovisionin e shoh si koncert dhe jo si kompeticion. Ajo do të paraqitet me këngën I Am Alive dhe deri tani renditet e dyta në një portal paraprak, le të themi, të Eurovisionit. Vjen me një shkrim tjetër Arturo Ui në teatrin eksperimental dhe Romeo dhe Julieta në teatrin e Beogradit për herë të parë do të interpretohet në dy gjuhë, shqip dhe serbisht. Nga gazeta Shekulli, do të kalojmë tani në faqen kulturore të gazetës Panorama. Fanoli e Faik Konica, dashuri urrejtje përmes veprave dhe dedikimeve. Ekspozite hapur në Bibliotekën Kombëtare. Mirë, miqë të Reze Dielli, këto kanë qenë në mënyrë të përmbledhur argumentet kulturore nga gazetat e ditës së sotme. Do të kalojmë tani të ndjekim dhe njërë bashkë parashikimin e fatit dhe më pas një hapësirë publicitare. Horoskopi i ditës së sotme. Dashi, vjen romanca në pa duke sjell kënaqësi një marrëdhënieje ekzistuese ose një marrëdhënie që ka mundësi të rnisë. Kujdes mos merrni një vendim në lidhje me marrëdhënien tuaj ose me karrierën në ndikimin e eklipsit honor. Demi, fuqia juaj për të tërhequr do jetë shumë e fortë gjatë ditëve të para të javës, pasi Plutoni bashkëpunon me drejtuesin tuaj Afroditën për të sjellë më shumë dashuri në jetën tuaj. Marsi hyn në shenjën e Demit duke ju falur kurajon për të luftuar për atë që doni. Binjakët, përgatituni për një periudhë emocionuese ku do shpenzoni më shumë kohë me njeriun tuaj të zemrës ose duke shijuar një film romantik. Ndërkohë që planeti juaj drejtues Merkuri hyn në shenjën e zjarrit të dashit, mund të përballeni me botën, veçanërisht nëse jeni duke i folur një grupi rreth diçkaje që ju shqetëson. Gaforia, java nis me një ditë shumë romantike dhe natë po ashtu, pasi Afrodita bashkon forcat me Plutonin. Ju dhe partneri juaj do shikoni një kombinim shumë të mirë miqësie dhe tërheqjeje. Nëse jeni beqar, mund të gjeni një partner më potencial në një klub ose nëpërmjet shokëve.
Luani, me marsin që hynë në sektorin tuaj të karierës, do keni shumë energji për të marrë përsipër projekte sfiduese. Udhëtimi do pushtojë mendimet tuaja gjatë fundit të javës. Një udhëtim i planifikuar me njeriun tuaj të zemrës mund t'ju çojë drejt një përkushtimi më të madh, ose mund të vendosni që të bëni këtë aventurë vetëm. Virgjëresha, para do shfaqe në mesin e javës, ndoshta në formën e një mbështetje për pagesën e taksave, ose si aprovim për të marrë hua, gjë që mund t'ju shtyjë të mendoni për blerjen e një shtëpie, ose të bëni përmirësime në shtëpi. Peshorja, gjatë këtyre ditëve do jetë periudhë e durë për të zhvilluar një diskutim serioz me partnerin tuaj, ndërkohë që alianca mes Merkurit dhe Saturnit ju ndihmon që të trajtoni çështjet e vështira me më shumë lehtësi. Kjo javë që vjen përfundon me një eklips sonor në shenjën tuaj dhe do ketë një ndikim shumë të madh tek ju. Akrepi, nëse flisni nga zemra, do transformoni një marrëdhënie më pozitivisht në fillim të javës që vjen. Kërkoni një promovim, për rritje rroge ose për më shumë mundësi karriere, ose rritni atë që ofroni profesionalisht. Gjatë ditëve që vijnë, puna juaj e ardhshme do jetë më krijuese. Shigjetari, mendimet tuaja do kthehen nga udhëtimi, ndoshta do planifikoni një udhëtim romantik me njeriun e zemrës, ose do shkoni në një aktivitet që keni dashur ta ndiqni. Eklipsi Jonor i datës 4 prill do iluminojë të gjitha pasionet tuaja dhe mund t'ju jap një zgjidhje unike se si të përballoni dhe të ndiqni pasionin tuaj. Briciapi, ndërkohë që jeta juaj sentimentale ngrohet me Marsin që hyn në shenjën e Demit, mund të filloni të mendoni për zjerimin e shtëpisë tuaj ose për ta bërë ambientin më mikpritës. Ky do të jetë momenti i mirë për të aplikuar për një hua ose për të kërkuar për shtëpi nëse jeni të interesuar. Ujori, një fantazi romantike mund të bëhet realitet gjatë këtyre ditëve. Gjithashtu mund të keni një vizion të qartë se si të transformoni shtëpinë tuaj në një mënyrë që i përshtatet shijes tuaj. Ky është një moment i mirë për të marrë me kontrata dhe për të vendosur një partneritet. Peshqit, java fillon me një periudhë shumë të mirë për miqësinë. Ndoshta duke u shndërruar në romancë, ky do të jetë një moment shumë i mirë për të kërkuar për një rritje, negocioni për një kontratë më të mirë ose kërkoni për të rritur përqindjet tuaja, pasi vlera juaj do jetë e dukshme për ata që kanë pushtetin. Sërish së bashku në hapësirën e temës së ditës, konkretisht nëse i referohemi asaj që ne do të diskutojmë, kërkesa autoriteteve belge për arrestimin e deputetit Mark Froku, në fakt e ka detyruar Këshillin e mandateve dhe imunitetit që të mblidhet përsëri. Është një vendim i dytë që pritet të marrë ky Këshill pas lejes së arrestimit të deputetëve Mark Froku dhe Tom Doshi. Mbledhja sot në fakt është shtyr nga dita e diel dhe ka në themel kërkesën e kryeprokurorit Adriatic Lalla në lidhje me këtë çështje. Konkretisht, unë kam tëftuar për të diskutuar dhe për të qartësuar më tepër dhe nga ana juridike të gjitha pikpyetjet e kësaj çështje. Kam tëftuar dy zotrinë të nderuar në krahun tim të majtë është juristi i njohur Dajet Beqiri. Mëngjes, faleminderit që jeni këtu. Dhe në krahun tim të djathtë juristi i njohur zoti Ilir Malindi. Faleminderit që jeni këtu. Në fakt janë çështje të rëndësishme të cilat kanë specifika të cilat duhen sqaruar më së miri. Konkretisht, a është e qartë kërkesa e prokurorisë në lidhje me arrestimin e deputetit Mark Froku? Në lidhje me këtë është folur jo pak në media, apo jo? Thuhet që ka një kërkesë nga prokuroria belge, por është një raport i Interpol Tiranës në lidhje me këtë çështje. Problemi është që prokuroria, domethënë sapo bëri një kërkesë, edhe e mori përgjigjen nga ana e gjykatës së lartë, një kërkesë për arrestimin e deputetit Froku për vepra penale të kryera në Shqipëri. Dhe kjo kërkesë u finalizua me një vendim të gjykatës së lartë, e cila vendosi si mas sigurimi ndaj këtij deputeti atë të arrestit në shtëpi. Tashmë kemi të bëjmë me një kërkesë të dytë. Dhe kjo kërkesa e dytë nga pikpamja kështu duket si e qartë, sepse ka ardhur, domethënë, një kërkesë nga autoritetet belge. Ato kanë përshkruar çfarë veprash penale pas ka kryer ky person në Belgjik dhe mbi këtë bazë ta kërkojnë një arrest për të. Po në fakt kuvendi e ka dhënë një herë vendimin për arrestimin e deputetit Froku. Pse prokuroria duhet të drejtohet sërish me një kërkesë të dytë? Tani në fakt ajo u konsumua. Bënde fjalë për një vepër penale që ishte kryer në vendin tonë, në Shqipëri. Po. Dhe nuk dihish
me sa duket kjo e dyta, do më thënë, ardhja e kësaj kërkese nga Belgjika. Se po të dish dhe kjo, prokuroria duhet ta bënte kërkesën, po të di para praktikisht duhet ta bënte kërkesën, do më thënë, për një kërkesë, po për dy akuzat njëkohësisht. Do më thënë, jo vetëm që ka këtu probleme, po ka probleme edhe me Belgjikën dhe ne të dyja probleme do t'i trajtojmë, do thosh prokuroria. Në fakt, kjo gjë nuk është bërë, se për çfarë arsye tashmë po dalin dhe shkaqet, sepse kërkesa ka ardhur kish në muajin janar të vitit 2015. Por se si është mbajtur, se kush e ka mbajtur, si është fshehur e të tjera, kjo po del pak a shumë se dy vete janë arrestuar vetëm dije nga Interpoli. Nga Interpoli, po, do të ndalim vetë kjo në lidhje me vjushmërinë. Kështu që kjo kërkesë tashmë duhet bërë veçantë, sikurse është bërë faktikisht. Cili është thelbi kësaj kërkese drejtuar Kuvendit të Shqipërisë konkretisht? Po dijo se kjo në njëherë edhe keq kuptohet edhe radhën e parë, por kjo varet edhe se si e formulon faktikisht prokuroria. Unë kam, domethënë, edhe kështu, profesionalisht kam rezervat e mia për mënyrën si formulohet. Nuk bëhet kërkesa, domethënë, të thotë prokuroria për arrestimin e deputetit. Sepse arrestimi nuk e vendos prokuroria, nuk e ka ajo këtë kompetencë për bërë arrestime. Ajo kërkon vetëm leje, leje për ndjekjen penale, leje për të hequr imunitetin, për ta ndjekur penalisht dhe për të vepruar, domethënë në bazë të procedurave, të cilat fillojnë edhe me masën e ndalimit, edhe me masën e sigurimit e tjera. Po janë probleme që i zgjidh mbasi hiqet imuniteti i deputetit dhe pastaj. Por nuk e jep arrestimin Kuvendi. Dhe e dyta nuk e kërkon dot, nuk thot dot prokuroria që dua të arrestoj unë këtë person. Nuk e arreston dot prokuroria, sepse vendimin për arrestim e jep vetëm gjykata. Kështu që në këtë rast, kjo ka këtë kuptim, si pas vlerësimit tim, që prokuroria i thot që këti personi, do më thënë, të keni e para njërë që vend djeni Kuvendin e Shqipëris, e dyta i thot që unë do të filloj ndjekjet penale tashme, ose do filloj procedurat e ekstradimit të ti personi, por që mund të shkoj, do më thënë, masa e sigurimit ti deri në arrest me burg, ka që mund tjetë kërkesa ime, do më thënë, mund tjetë e fundit, si që është arresti me burg, dhe pastaj do jetë gjukata e larta jo që do vendosi përfundimisht qarë masë e sigurimi, do meret vlerësimin e masës. Në këto kushte, a e rizikon arrestimin në deputeti Froku? Ka disa probleme, faktikisht ka disa probleme. Problemi kryesor është që duhen parë, do më thënë, e para njerë që çfarë materiali kanë prurë autoritetet belge. Sepse nëse ata kanë sjell që andej një vendim që ka marrë formën e prerë dhe është vendim dënimi, pra është dënuar, se njerë thuet që ja është dënuar deri në 10 vjet burg, ose 10 vjet burg. Në rras e është vendim dënimi, ka procedur tjetër. Në rras e është në proces hetimi, ka një procedur tjetër për te. Dhe po që në proces hetimi, dhe pak a shumë kështu thuet, sepse a i është dënuar njerë, por e ka prishur gjukata e apelit dhe e ka këtuar qeshtjen pri gjukim mbi bazën e apelit që kishë bërë prokurori Belg, do më dhe në qeshtja dori gjukohet, në rras e është një qeshtje që dori gjukohet, atëre problemi i ekstradimit të tia në Belgjik ka shumë probleme, sepse ekstradimi ka disa kushte që të bëhet. Kushti themelor është ajo që ai garantojnë lirit dhe drejtët e njeriu të personi atje që do të dorëzojmë nëse shtetas shqiptar dhe Shqipëria ka përgjegjësi për shtetasit e vetë në bazë të kushtetutës. Në fakt, po, do doja t'ja bashkangjisja asaj që tha zoti Beqiri, në fakt në një pyetje tjetër, në fakt për llogari të kujt mund të bëhet arrestimi i tij, për llogari të prokurorisë belge apo asaj shqiptare? Shiko, e para kodi i procedurës penale në kapitullin e ekstradimit që fillon me nenën 488 e vazhdim. Ka përcaktuar në mënyrën më të saktë se si do të bëhet ekstradimi. Kërkesa për ekstradim në radh të parë duhet të bëhet, domethënë, nëse shteti belg kërkon ekstradimin e një person, një shtetasi tuaj i cili ka një precedent penal, kur se tha dhe zoti Beqiri që duhet të ketë filluar hetimi, duhet të ketë një vendim të formës së prerë, edhe shumë të tjera. Në rastin konkret, para se të bëhen gjithë këto procedura, duhet që midis dy shteteve të ketë një marrëveshje ekstradimi për të dy palët, për dy shtetasit. As ne nuk mund të kërkojmë në Belgjikë për një vepër që është kryer këtu me një shtetas belg. As duhet që gjykata tona kanë vendosur qoftë për ta e kanë vendosur dhe e kanë dënuar, ashtu dhe Belgjika
nuk mund t'a kërkoj një shtetas shqiptar i cili për shumë arsye ka kryer një vepër që është provuar ose nuk është provuar ose është vendimi i formës prer që ka një është një stat tjetër pastaj për vendimin e formës prer për ekzekutimet. Për arsye se mungon një marrëveshje me 22 palëve. Në rastin konkret në kuptimin e nenit 400 neneve vazhdim të ekstradimit 488 të kodit procedurës penale, nëse mungon një marrëveshje tillë midis dy palëve, dy shteteve, ne nuk kemi të detyruar ta shpijem. Por nëse shtetasi shqiptar, që rastin konkret është zoti Mark Froku, është dënuar me një vendim të formës së prerë, atëherë është një dispozit tjetër e kodit procedurës, e cila bën njohjen, detyron palën shqiptare nëpërmjet dokumentave që vinë në Ministrinë e Drejtësisë në territorinë e marrëdhënieve me jashtë, që e cila përkthehet si vendim dhe gjithë çështja dhe gjithë dosja gjyqësore e shtetit belg vjen këtu, përkthehet, i kalon menjëherë prokurorisë dhe prokuroria kë bën menjëherë kërkesën pranë gjykatave shqiptare, përkatësisht rasti i Frokut ashtu në Tiranë, që të bëj njohjen e këtij vendimi penal të gjykatë të një gjykate të huaj. Në rastin konkret, masa e dënimit që i është dhënë zotit Froku, 10 vjetë, që thuet, si me supozojmë se ka marrë formën e prerë, do të ekzekutohet. Ju thatë pak më parë që nuk ka aktualisht një marrëveshje midis shteteve dhe nuk ka një vendim të formës prerë. Po, është, nëse marrim rastin e një vendimi të formë, marrëveshje nuk ka. Po. Shteti shqiptar nuk detyrohet t'ia dorëzojë shtetasin e tij, në shembullin që kemi zotin Froku, autoriteteve belge. Por është një diçka tjetër. Nëse mbetet në fuqi vendimi i shkallës parë, po e themi të gjykatave belge, pa marrë akoma formën e prerë 10 vjet, ka një kontradikt midis ligjit shqiptar dhe ligjit belg. Për çfarë arsye? Se ligjet masa e dënimit në Belgjik për vrasje shumë e lehtë. Duke patur parasysh kupton edhe rrethanat edhe civilizimin e të tjera që kanë. Në rastin konkret e Shqipëria, ky është një vepër, një krim shumë i përhapur për të cilën dhe ligja ka një ekstremitet. Nëse aty është 10 vjet, atje këtu është jo pak se 15-20 burgim përjetshëm. Në kushtet që jemi deri tani, si duhet të veprohet, e themi? Ne jemi deri tani në kushtet e tanishme, ndërsa nuk ka asnjë marrëveshje midis dy palëve, kur vendimi i formës së prerë të gjykatave belge nuk është marrë. Absolutisht shtetasi shqiptar nuk ekstradohet. Flasë gjithmonë mbi bazën e dispozitave. Kushteve deri tanishme. Po, edhe e dyta, atë që tha dhe zoti Beqiri, që këtu pas ka ardhur qysh në muajin janar, pas ka ardhur një kërkesë Interpolit dhe është fshehur. Dhe për këtë shkak prokuroria nuk e ka paraqitur pranë gjykatës lartë për vlerësimin e masës së sigurimit. Kjo është jo e mirë, jo vetëm çështë. Është ndoshta një çështje që duhet marrë në por rasti konkret edhe një herë që ta përfundoj atë përgjigjen e kësaj pyetje, shtetasi zoti Froku në bazë të dispozitave ligjore në fuqi nuk duhet të ekstradohet, po. Cila është procedura ligjore që ndiqet pas raportit të Këshillit Mandateve dhe vendimit të Kuvendit? Mendojmë që ato do të shprehen për arrestimin. Jo, pa tjetër, Këshilli Mandateve do bëjë një raport edhe këtë raport ja paraqesi Kuvendit, sikur se veproi në rastin e parë, domethënë me dy deputetët, dhe kuptohet, Kuvendi nuk e ndalon, sepse ata e kanë hequr imunitetin, të paktën me gojë prej kohësh, që nuk duan imunitet, duan të hetohen e tjera, dhe kështu që në këtë aspekt, kjo do të jepet leja organit prokuroris për të proceduar me mas sigurimi e tjera dhe pasaj për të vendosur gjukata. Po problemi është për ecurinë e mtejshme, do më thënë, të këti procesi. Këtu
ka disa probleme, me të vërtet ne nuk kemi marveshje me Belgjikën dhe s'ka marveshje me këtë në shtet. Në fakt, konkretisht ndalimi se cilat janë ato kriteri ligjore që përcaktojnë ekstradimin në Belgjikë. Ja, dhe organi që i vlerëson po, këto kritere. Pra, nuk kemi marveshje me Belgjikën, po ka një ligj ndërkombëtar edhe shteti përkatës Shqipëria mund t'i referohet atij ligjit ndërkombëtar. E dyta, ne kemi një kod procedurës penale i cili thot edhe kur një shtetas ka kryer një vepër penale në një vend tjetër, ne kemi të drejtë në rast se ata, domethënë ai dërgojnë neve gjithë materialet e gjithë procedurën e tjera për kompetencë, na i çojnë, ne kemi drejtë dhe ne si Shqipëri ta hetojmë atë vepër penale që është kryer ndaj shtetasish, domethënë ton. Më fal, për shkak se janë shtetas shqiptar. Po, janë shtetas shqiptar. Pikërisht për këtë shkak. Ligji shqiptar vepron edhe vepron kudo që të jetë. Po. Domethënë ajo vepër penale që është kryer atje në rast se parashikohet nga kodi penal i joni, atëherë ne kemi drejtje të hetohet kjo çështje të dëlohet edhe këtu. Domethënë ai person që ka kryer një vepër penale në Belgjikë. Pra ekziston edhe kjo. Nga ana tjetër, ajo e dënimit u tha që mund të bëjmë edhe konvertimin e saj. Por ama ekziston edhe mundësia për ta ekstraduar. Edhe për ta ekstraduar, sepse pa. Me të vërtet nuk i referohet se ne marrveshje kemi vetëm me dy vende pa. Të ndërsjellta, domethënë që neve i japim shtetasit tan, ata na japin shtetasit e tyre, ne bën një vepër penale bie fjala një shtetas amerikan ose një shtetas italian këtu në Shqipëri, ne mund t'i japim italistë, mi merrni hetojni vetë, ju gjykojni vetë e tjerë me radhë. Edhe Amerikës thotë, vetëm me këto dy vende kemi marrveshje. Njëra e bën kohën e zogut, tjetra e bën me Greqinë. Me Greqinë nuk e diun, dy vende e diun që kemi marrveshje. Me tjera nuk kemi. Po në rastin konkret tashmë do shikojnë kriteret, cilat janë kriteret, sepse prokuroria me të vërtetë do vendosë ndalimin jetë këtij shtetasi. Pastaj do merret një masë sigurimi. Masë sigurimit mund të jetë dhe ajo që është dhën, arrest me arrest shpjesë ka një masë sigurimi. Kush janë ato kriteret konkretisht dhe kush i vlerëson? Tani kriteret do t'i vlerësoj në fund fundit i vlerëson gjykata. Prokuroria bën kërkesën dhe prokuroria thotë ekstradohet. Kurse gjukata do vlerësoj të ekstradohet ose të mos ekstradohet. Dhe gjukata që do shikoj, e thash, e para do shikoj që të mos jetë për motive politike, se po që për motive politike, ne kemi të ndaluar rreptësisht, ndaluar kushtetuta e Shqipërisë. E dyta, do shikojmë të drejta dhe lirit e njëri do t'je si janë. Do më thënë, e garantojmë që ky njëri do gjukohet drejt, do t'je një proces i rregullt dhe tjera. E treta, është problemi që atje të mos ekzistojë dënimi me vdekje, se ne nuk e kemi, kemi tjequr. Po të ekzistojë dënimi me vdekje, për këtë dispozit nuk e qojmë shtetasin tonë. E katërta, dhe kjo është kryesoria, dhe këtu mund të përfitoj shtetasi Froku, në rastin konkret, është ajo që nëse ai mbahet në Shqipëri, se ka kryer një vepër penale dhe është arrestuar, ose është në proces gjyqësor këtu në Shqipëri, si që është ky aktualisht, nuk mund të qojmë ne atje. Do gjykohet, do jetohet e tjera këtu, në ratë parë, janë parashikuar në ligjë këtë gjerë. Thamë që nuk ka një marrëveshje midis Shqipërisë dhe Mbretërisë së Belgjikës për ekstradimin e shtetasve mbi bazë të gjithçka që ne shpjeguam. Për bën ndryshim fakti që marr Froku është deputet? Jo, kjo nuk ka. Ai është shtetas i gjithë shtetasit e tjerë dhe kështu faktikisht. Do të thonë statusi i deputetit para ligjit. Do të thonë nuk ka. Për para ligjit është i barabart me gjithë të tjerët. Mjafton se atë veprim që bën Kuvendi i Shqipërisë për këtë e bën, që atë e merr dhe e barazon me gjithë shtetasit shqiptar dhe e zhvesh nga çdo lloj imuniteti dhe thotë për para ligjit edhe ky është i gjithë shtetasit e tjerë. Po. Nëse nuk ka një marrëveshje për ekstradim, mund të dënohet nga gjykata shqiptare për një krim të ndodhur në Belgjikë, do të thonë e prekëm pak më parë. Nëse praktika gjyqësore nuk ka qarë akoma, por është praktika ndërkombëtare. Nëse janë dy shtetas, ose një grup shtetas, shqiptar, po e zëmë, dhe viktima, në të rastin konkret që akuzohet zoti Froku, është shqiptar, ligji shqiptar, pavarësisht nga distanca dhe shtetet me cilën, në shtetin cilën ka ndodhur, e ka të drejtën ta hetoj dhe gjykoj mbi bazën materialeve që do të vinë ndaj shtetasin e tij dhe ta dënoj pavarësisht do kërkohet edhe ekstradimi edhe provat e gjitha gatë dhe gjykata tona kanë të drejtën e gjykimit të shtetasve shqiptar aq më tepër që kanë kompetencë. E akuzohen për vrasje përsëri për një vepër që ishte bën një shtetas tjetër, që ishte ka marrë jetën një femre, a diçka tjetër, kupton. Në rastin e një ngjarje që shtetat shqiptar kanë kryer në një vend të huaj, pa? Kjo është në diskutim, por kryesisht gjykatat e shteteve ku këta kanë kryer një vepër penale,
E tohen dhe gjukohen, po në atë shtetë. Po në rastin e kundër, ti marim të dyja, le të themi, paralelisht, në qofë se dënohet nga gjukata belge, këtë dënima mund njët nga gjukata tona dhe a bëhet i aplikueshëm këtu? Bëhet i aplikueshëm, sepse ne kemi, do të thënë, njojën e vendimit, vetëm do bëjmë njojën e vendimit këtu. Njojën e vendimit në Shqipëri, në rastin konkret, kur të bëhet njoja e vendimit në Shqipëri, ka një gjë që këtu ka një kontradikt, sikur se e tha kolegu im, sepse ne dënimin, domethënia për rastin konkret, është minimumi 20 vjet edhe me burgim të përjetshëm. Pra nuk kemi vepër penale. Kurse atje për shembull është dënuar 10 vjet, po këtu ne nuk mund ta rëndojmë dot se ka një parim, domethënë juridik, edhe ndërkombëtar, po e kemi edhe ne në Kushtetutën e Shqipërisë, që nuk mund ta rëndojmë dot më shumë pozitën e tij. Në rast se ka dënuar bie fjala 10 vjet atje, ne vetëm mund të ulim, por nuk mund ta ngremë më shumë pavarësisht se si e kemi dispozitën dhe kur të bëjmë njësimin e vendimit të gjykatës dhe ekzekutimin e tij në Shqipëri, ne do t'i qëndrojmë atij vendimi, pavarësisht që masa e dënimit është e butë, sepse nuk mund ta rëndojmë pozitën e tij. Duket sikur kemi të bëjmë me një problem shumë kompleks, paktën nga gjithë ajo që po diskutojmë. Po, kjo është shumë komplekse dhe domethënë ka shumë anë të cilat do ta ketë shumë të vështirë edhe gjykata për të gjykuar, sikurse edhe vetë organi akuzës, unë jam i bindur që po zbaton një procedurë, po është ndërgjegjshme edhe vetë që nuk mund ta arrestoj dot deputetin dhe nuk mund ta ekstradoj dot derisa ajo vetë është organi që ka kërkuar që ai të hetohet për dy vepra penale këtu dhe ka dhënë masën e sigurimit. Atëherë kjo është pengesë ligjore që ta çosh atje. Vetëm ky fakt që ti po e heton këtu, po nuk mund të kërkosh ekstradimin e tij kur ke vepra penale që ai ka kryer këtu dhe kur ti vetë e ke nisur procedimin penal. Janë të parashikuar dhe në kapitullin për ekstradimet të Kodit procedurës penale që nëse siç e tha dhe zoti Beqiri, nëse këtu ai ka një proces penal, edhe si kur të ketë marveshje, që ne s'kemi absolutisht marveshje, është pengesë, nuk e shonë pengesë totale deri sa të vuaj dënimin këtu, dhe më mbrapa, pasaj do të shikohet, do të shpijet apo jo, do të ekstradohet apo jo, nëse kemi marveshje gjithmonë. Po. Se ka ndodhur raste për shembull që kanë kryer vepra, edhe ne, dhe shtetës tuaj në Shqipëri, dhe shteti përkatës nuk ta dorëzon se ka dhënë gjykata. Ti ke marrëveshjen me amerikanët, me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, kur ka ndodhur që një? Po, jo, pse dhe nuk ta dorëzon. Tonin e merr ai atje. Ne se marrim dot. E mbron vetë atje dhe theme gjykon dhe dënon atje. Vendosin gjykata. Flasim pak për atë mbledhjen e baballarëve, le të themi, përfundimet e mbledhjes së baballarëve, ku sipas medias pranohet vrasja, përbën provë për gjykatën? Shiko, është përgjithsi, provat në organi hetimeve, mbledh provat. Po. Nëse i del një provë re, e cila nuk është e autorizuar nga gjykata, siç janë përgjimet. Kushdo përgjon me telefon, me filmime, me gjitha, por nuk ka marrë një vendim. Nuk përbën provë. Në rastin konkret, ato janë thënje gojore, që janë thënë sot dhe nesër mohohen. Po ky person. Por, këto kanë të bëjnë me të traditën e të drejtës zakonore të shtetit shqiptar. Në veri u kryesisht ka kanunin e Lek Dukagjinit, që akoma vazhdon, por që nuk është mai ai kanun i Lek Dukagjini që ka qenë dikur, masi është bastarduar në kuptimin e mirë fjalës, por e drejtë e burrave që mblidhen për një çështje, vazhdon, është krajnore, është e një zone lokale, gjitha, që vendos të drejtën morale të një grupi të caktuar njerëzish, jo të ligjit shtetit, e cila detyron. Në rastin konkret, ligji nuk e njeh të drejtën zakonore përveç dispozitave ligjore që janë miratuar nga Kuvendi Popullor. Pra nuk mund të merret si konsiderohet si provë le të themi për gjykatën. Nuk është provë në asnjë mënyrë, por vetëm ka një gjë që në rast se në tërësinë e provave që merr, ty kaja është në drejtim të fajësisë bie fjala. Por akoma është në formën e dyshimit arsyeshëm i cili mbushet me prova, edhe në rast se kjo është në këtë linjë që e shton diçka, kjo nuk mund përmendet si provë, po gjithsesi në ndërgjegjen e brendshme të gjyqtarit, ajo ndikon
për ta dhen më me kurajo fajsin, po të vi problemi, se thot, provat, do më thënë, po më vinë këtu, por edhe kjo që është indirekte, është në të njëjtën linjë, është në të njëjtën linjë, është një gjem plus asaj që ka ndodhur, do më thënë. Zotin Idajet jam, në gjyqë nuk pranohet asë një dëshmitar me të dëgjuar. Përjashtohet. Ma thaf filani, o e kam dëgjuar. Nëse nuk është dëshmitar okular që ka parë në gjarjen, për të cilën vërteton faktin. Në rastin konkret, na kanë thënë se është vrarë atje. Dhe ne, gjakun, do me dhe i barabat, një dënimi rënd atje me një gjak këtu, këto janë, e thashishe thash, janë të drejtën zakonore të krajinave dhe zonave caktuara. Pra, shumë rëndësishme kjo që cilësua, në momentin që dikush nuk është dëshmitar okular, po është, letë themi, thënje e bazuar, në bithënje në dikujt tjetër, atëre nuk vlenë, si po. Jo, ajo vlenë, është indirekte, vlenë ajo, por vlenë në këta aspekt. Po ndoshta nuk ka bazën e dëshmisë direkte, mushti mund të bashkangjitet shumë dëshimeve të tjera jo, që janë në rast, në rast se ti thua që unë e kam dëgjuar, po nuk e thua burimi ku e ke dëgjuar, po thua e kam dëgjuar, po se kur nuk e mbaj mend, mbaroj nuk e shproh. Po në rast se ti e përcakton edhe thua e kam dëgjuar te filani, atëre kjo përbën, domethënë përbën provë. Ndoshta organi por aman përbën provë derisa të vi ai filani e thot ai. Në rast se ai mohon mbaroj, nuk quhet e jotja sepse ai është drejt për drejt. Por vetëm të çonte prova po, kjo gjë. Po, të çonte prova për organet e hetimit, gjithmonë po, gjurmimit. Po, është një rrugë letë themi, po. Ndalemi pak tek arrestimi i dy oficerëve të Interpolit në ditën e djeshme. Ata janë ndaluar, si do të vijohet me ta? Dim që përveç tyre pastaj ka dhe diskutohen dhe emrat lartë. Jo, kjo është unë nuk e di sepse është në fazën fillestare, domethënë ata dije janë ndaluar, po? Si do eci procedura për ta? Po të pak të nga sa po dëgjojmë, sa dëgjojmë dhe sa pam, domethënë në televizionet e ndryshme. Po, konkluzioni i fundit është një vepër jashtëzakonisht e rënd penale. Domethënë, të fshehesh një mas sigurimi, domethënë një mas arresti ose një vendim që vjen edhe ti ta fshehesh. Kjo ta fshehesh ti, domethënë si person konkret që ke një detyrë të caktuar që ta çosh më një herë atë gjithë ka ardhur në organin e prokurorisë, kjo është krim i rëndë, shpërdorim safi i detyrës dhe për këtë ndëshkohesh, dënohesh. Pra, kanë dëshkim për këtë. Po, po ka. Atëherë do të shohim se si do të vijojnë faktet edhe ngjarjet, sepse ndalimi i tyre ka ndodhur vetëm në ditën e djeshme, do të shohim në ditët në vazhdim se si do të bashkangjitet kësaj çështje. Unë do kisha dëshirë të bisedonim më tepër, po minutat na thon stop shumë shpejt si pa e kuptuar. Gjithsesi unë falenderoj që ishit këtu. Ju uroj punë të mbarë dhe besoj që dhe ata që na kanë ndjekur kanë marrë informacionet e nevojshme për këtë çështje.